është unë tjetër ndryshe që ka bëj. Ministri, zëndës ministri, diplomatat edhe printën së atrioje, qave qëtëso. O s'po qëtësona se motë remë, që gjakë i jemë është. S'po du mu shprejta këkeq para kamerat, që e gëmë thonë. Pa isha gjelëzin kur erdhen trupat e fysikës. Po ta kënohë shpirtin e allo, 2 metra njerës. Erdhen njësia speciale fiti, erdhen njësia rësëus, me drona. Lëmët na që i kemë. Në media ka shku lëmi se makina gjithë për mes dronit, apo? Êshtë dron që i takon? Tënd. Po letë si joni, edhe që aty tash ajo gjelëzia tyne, se këta Macedonët, po të thëmë Macedonë se këta e në popull papërjarë, as vetë se dim këta që kanë. Këj popull papërjarë dhe gjelëzine modhe, 2-3 drona naltë, na që apo bojnë na. E gjithë në policia tonë, e gjithë në venë. Edhe tash, qaq shumë neglizhun, masë e kanë gjithë makinen, ata kanë mund mëra gjysore me nëzirë. Qaq neglizhensë të hongër, se ishte edhe ministri atë, ambasadori, prindonë sa dhe jo, ishte edhe zëvenë si tina, ishte në diplomata tjerë. Nuk dëjshin dronat me rrugë asë një ushtarë të fësikës asë policit tonën. E kura familore e më pyte unë se aveti ligjin asë një shteti, edhe ku ma frumat. Edhe shumë në tjithë dhe në ryshë që ka bëj. Ministri, zëvenës ministri, diplomatat edhe prindon sa dhe jo, qave qëtëso. O s'po qëtësona se motë remë, që gjakë i jemë është. S'po du mu shprejta këkeq para kamerat, që e gëmë thonë. Ku ma ka shruhe? Që kjo, ku shtrim kameri. Jemi nga loti Prishtinë. Ministri punët mrençme, në ka thonë me të lermue, lidhë me rasën që ka ndodhë në Lepencë, për këthime e trupa në Kosovë, gratis e kipe njëve. Ta shata gjelozë, a? Macedonët. Prejo, pa prejo, dhe popull pa prejo, jo Macedonë, po popull, se s'mon i thua as Macedonë, as Bulgarë, as Romunë, as Shko, as Macedonë. E në dëgjove që tha. E qysh është të shku këtë procesi i këthimi të trupa? Qysh është të shku procesi, se është ministri e kërën këtë mund. Këllim me lime ministrin s'veq në s'ka. E poshtë edhe t'jevne. Nuk bjoshojnë trupa, pa marrë... Qore s'kam bëllqu. Po dojnë me onë të tres kompani. Se këte në shtetas Norvegjet. E mënojnë të një pej sigurime në pas Europare. Po pëllit pa prej arde. Edhe në si rase, tragjike pëdojnë me përfitur. Qore, nuk pëtësi ku jam në atina që se simpatizaj heq, që se du heq edhe su sytë mja po, po e ka thonë një fjallë këzat mirë, dhe edhe në kufum, edhe në gurët, varrejza, ju keni bu përfitime.